Me kushte të përshtatshme për zhvillimin e procesit mësimor, do t'i gjejë 11 shtatori të gjitha institucionet e arsimit para universitar në të 7 bashkitë e rajonit jugor. Gati 85% e të gjithë shkollave të qarkut Gjirokastrës ju janë nështruar restaurimeve. Në datën 11 shtator, pritet të drejtohen institucioneve të arsimit para universitar në qarkun e Gjirokastrës rreth 7000 nxënës. Drejtoresha e zyres vendore arsimore Albana Hasana i thotë se shënuar një rënje lehtë e numrit të nxënësve në klasat e para dhe të dhjeta. Kjo rënje nuk ka ndikuar në klasformim dhe aq më pak në daljen e mësuesve nga sistemi arsimor. Edhe në bashkinë Kukës, gjithë godinat arsimore janë gati për të mirëpritur nxënësit për fillimin e vitit të ri shkollor, përveç gjimnazit Havzinela. Mbi 1000 nxënësit e shkollës së mesme të qytetit do të vazhdojnë mësimin pasdite në dy godinat arsimore 9-vjeçare deri në fund të muajit shtator. Gjimnazi Havzinela ka përfunduar punimet. Pjesa e pajisjes mobilare është bërë si procedurë dhe ka kaluar në Këshillin Bashkiak. Presim tani procedurat e përkullimit derisa të banojnë. Ndërkohë janë kryer riparimet e nevojshme në 69 godina arsimore. Në bashkinë Kukës zhvillohet mësimi në 2 gjimnaze, 8 shkolla të mesme të bashkuara, si dhe 23 shkolla 9-vjeçare. Këtë vit do të ulen në bankat e shkollës për herë të parë 510 nxënës dhe kalojnë në klasë 10 500 nxënës.